pjesë e klipit të Rinës, reagon Jasmina. Sherri mes Jasminës dhe Andit lindi pikërisht prej pjesëmarrjes së tij në klipin e këngëtares Diona Fona. E tashmë Andi ka paralajmëruar se do të jetë pjesë e klipit të Rina Baley. Sigurisht që për këtë fakt ndjekësit kanë qenë kurioz për reagimin e Jasminës, dikush e ka pyetur në një Ask Me Question dhe përgjigja e saj ka surprizuar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pse duhet të më pyesni mua për figurantët në përklipe? Keni marrë vesh që paguhem si komentatore? Bëhuni pak më kreativ, më pyesni për gjëra që ja vlen të flasësh. Ka thënë ajo, duke mos dhënë asnjë përgjigje. Thank you.